jam Rabi Jezela, banorja e fshatit Mazhe e Madhe. Na kanë ra që ta fat keqësi prej natyrës. Gjendjen kina shumë të mjerushme, më qadër, havashi, uftoft. Drita nuk po kena ku mungraf. Uje gjona më të shte. Na kanë prunima shëqata, ushtime, uje gjithë gjonë, veshmathje. Edhe... Si po e kaloni këtë kod ka i zëmët, këtë stuhije, këtë shqitë të rëmbyshëm? Gjendit mirush me shumë, ma keqë shka se ku të shkuj. A keni ftoft në qadër? Ftoft kina sa dosh, sidomos e se që s'kena drita, kina vuj, kina vuj priz ato, po ku s'kena drita, mërlejshme ftoft ashtë. Shumë gjendje mirushme, po të patur s'na lakshi u kokën. Ftoft, dime na, drita dumë, zëtë si s'kena, ngropje nuk kena. Po për të gatu, ku gatuni? Për gatu, as kërkuni, s'kam ku me gatu, po na kanë pru bukë, na kanë pru shtime. Po, shëqatat na kanë pru bukë shtime. Për ditë në binë, për natën në binë. Dhe të rëherë më vakë, sa kam të rëzina vetë. Po. Ju, si që ueni? Unë jam Flamore, Flamore Zeta. Flamore Zeta. Si po e galoni këtë stuhin qatë? Në të rëllet të unë bani kam artë, në momentin që kanë ndodhur, unë s'kam qenë këto, kam qenë larg. Duke të vetë çuditur, sa ti, sa kam imagjinuar një herë. Edhe ju në çadër po rrini? Në çadër atë. Po djali më. Me nonën me vllahën e parë. Kë vllai Luanit. Si duken kushtet në çadër? Si të për shikot në çadër? S'ka kushte mirëshë në çadër. S'ka kushte të mira. Gjendje të mirëshme ina, shumë keqe, gjendje keqe, më thonë ata që për thonë. Do të dhe nga në natyrës që është koha. Nona jem e smushme, jem e mashume, me kamrë për vujnë, zemre tension vuj, operim për i tamthit, jem bo, edhe jem shumë që nuk... Nga pushteti lokal, që fa ju kanë thonë për i sistemim dëjnë? Pasha zoti neve nga patën thonë, po nuk mund shkoj. Pojnë që barullohon, po sëkur s'dihem. Bonus qëraje ju kanë thonë? Urdra? Bonus qëraje, lek për qëra ju kanë thonë? Ja. Edhe në kanë thonë në ishë problem të vogla. Ja. Po strehim, ju kanë gjithë strehim tjetër për veçadrës? Jo, në patën thonë, më shku keni një shëqate. Po kanë thonë nuk mund shkoj se kam gjanë të drejta, kam pullet, kam edhe qonat. Si kam të dy beqar, e dunë duren time, gatime, t'lame, shplame, të nrume, i kam kretë për durve mije nana, si kam beqar. E kështu që e kam thonë që nuk mund shkoj kërkoni, vetëm gjendjem qatër. Si e fësë kinëm për më nërgu? Sëm të lupë, i nga të mërdhej, i nga të drillë. E kja puna. Je të mërdhef? Për e gjithët e në pa gjonë nuk jam. Për natën, si e boni natën? Për zotin e shtronë, hamlonë, dëshekë, më bëdënia. Të fletë me gjupë avesh? Po, për zotin, mo një hesh në gara, po unë me kalum qatër, po në gara. Mi kohesha ishim alum në në gabel, që që thëshim, breg lumit gabel me qatëra, që e em rejtëm vetë. Ju sa vetë arrinim këtë qatër? Unë jam të dyqonët e në unë tre vetë, tjetër se kam këtu, i thonë katër. Ty ka ardhë për Greqije, tje u habit, të ne tjem kurbeta që shto sa s'kallim. Jena shumë më mirë sa tje. Ajo zotin, natë në pasë. Ku të të qoj, balë dhe ujë, ku misë të mujë, jena bërë vendë remuja, flemuja, shkonon.